Fatma, bravo Fatma. Një episod i jashtëzakonshëm që nuk shpjegohet dot nga natyra dhe ligjet shkencore. Kështu e kanë përkufizuar nxjerrjen gjallë pas 140 orësh në rënoja të një gruaje, që kanë mbijetuar në acar dhe temperatura nën zero. Bëhet fjalë për Fatmën, 25 vjeçe, për nxjerrjen e së cilës skuadrave të shpëtimit ju desh thuajse një ditë e tërë. Çok mutluyum. Bir canlıya da ulaştık. Jam shumë i lumtur që kemi gjetur një të mbijetuar. Shpresojmë të gjejmë të tjerë së shpejti, të shpëtojmë sa më shumë jetë. Do të vazhdojmë punën pa ndërprerje. Dhe ata vazhduan ngërmimet edhe një ditë tjetër, e pejstaresht. Abi takip ediyoruz gazeteci. Von i njëjti grup zjarfiksish, që erdhi në Antakja nga Konja, vërshoi drejt një tjetër vendi ngjarjeje. Edhe pse ditën pasuja të shkatrimit të lëna nga dy tërmitet madhore që të rënditën Turqin dhe Sirin një javë më parë, po pengojnë edhe ata me më shumë eksperiencë. Është një makth i vërtet. Por e vetmja një gjë që të gjuhet nga këta njerëz është se ata nuk do të ndalen. Jemi të lodhur, por nuk do të ndalemi. Nuk ka kohë për të humbur me fjalë. Kërkimet e shumta po zhvillohen njëkohësisht në qytet dhe ky grup që deri tani ka nxjerrë mbi 160 persona gjallë nga rënojat, shpreson të vijojë me thyrjen e rekordeve. Geldiğimiz enkazda godina ku jemi tani ka një të mbijetuar, qeni që përdorim për kërkimet po punon. Ne do vazhdojmë të punojmë në bazë të informacioneve që marrim. Arkadaşlarla birlikte devam edeceğiz. Bizler ne jemi musliman, nuk e humbasim kur shpresën, nuk rreshtim së besuarit tek Zoti, ne po i gjejmë të mbijetuarit pas një kohe të gjatë, thot një zjarfikës tjetër.